Përballë skemave dhe panikut të krijuar prej grupeve të lalqazimit, kryebashkia Kullatja është lolo kriti pafuqishëm për të mbrojtur bizneset që po I kërkojnë ndihmë, ndërkohë që paçkase denoncime janë bërë edhe në policinë rajonale, presioni ndaj bizneseve vazhdon e po shtohet lirshëm, gjë që tregon qartazi se policia është detyruar për të qenë buroje e heshtur e kësaj bande në aksionin për votat e bablokut. Raportimet e fundit konfidenciale që I ka bërë Taulant Balla, lidhur me situatën zgjedhore, kanë krijuar tek Rama panikun e humbjes në qarkun Elbasan, ndaj dhe ka vendosur të hedhë në veprim bandë Sejdini, detyra e kësaj bande me emrin Sanxhaktari Çela, nuk është trokitja me premtime e mashtrime der më der, siç bëjnë militantët e rilindjes, apo presionin mbi administratën publike, mësuesit, policët e mjekët, pasi këtë detyrë po e kryen Balla me drejtorët e deputetët zonal. Në këto zgjedhje, lalqazimit I është ngarkuar detyra e presionit ndaj bizneseve të Elbasanit, ku ka shumë të punësuar, pronarët e të cilëve po paralajmërohen direkt e indirekt për të votuar PS-n dhe kandidatët e saj. Informacione nga bizneset e Elbasanit, të ardhura në Pamfleti, bën me dije se presioni ndaj tyre ka nisur qysh në muajin mars 2021 nëpërmjet tatimeve ku përveç favoreve për taksa u kujtohet se duhet të japin votën për PS-n, ndërsa javën e fundit e në vazhdim me presione intensive në jetën e bizneseve janë futur në veprim aktiv antar të bandës Sejdini, sidomos në qytetin e Elbasanit, ku Edi Rama e konsideron dhe e përdor prej 8 vitesh si bastionin e punëve të zeza. Kjo band nuk po lyp vota punëtorësh nga pronarët e bizneseve, por po I kërkon ato me dhunë, duke I paralajmëruar me shkatërrim, gjoba e djegie, nëse ata nuk do lobojnë e garantojnë që punëtorët e tyre të votojnë për PS-n dhe kandidatët e saj. Po sipas informacionit, ultimatumi I bandës Sanxhaktari Çela është dërguar e shpërndar te çdo biznesi rrethit të Elbasanit, duke tmerruar pronarët, të cilët gjenden përballë rrezikut të shkatërrimit me zjarr, dinamitë e gjoba. Pulti I këtij presioni parazgjedhor për votimin e PS-s është në dorën e ish-kryebashkiakut Qazim Sejdini, I cili ka përvojë në këtë drejtim, mbasi I ka dhënë sukses me 3 mandatet që siguroi në krye të bashkisë nëpërmjet kësaj bande e cila drejtohet nga dhëndri I tij, tashmë në burg për vrasje. Presioni është ky. Banda ka listat dhe qendrat e votimit të zonave ku banojnë punëtorët e bizneseve të mesme e të mëdha, dhe nëse në këto zona do humb PS-ja, do ketë shkatërrime e gjobvënie, provë të cilën kjo bande ka dhënë edhe në zgjedhjet 2009, 2013, 2015 e 2017. Disa nga bizneset kanë bërë denoncime në polici, por presioni ndaj tyre vazhdon e shtohet lirshëm, gjë që tregon se policia është detyruar të jetë pjesë e aksionit për votat e bablokut. Po kështu, pronarët e bizneseve kanë kërkuar mbrojtje konfidenciale nga kryebashkiaku I Elbasanit, të cilit I paguajnë miliona lek taksa, por heshtja e tij tregon se Gledian Latja është lolo dhe kriti pafuqishëm përballë fuqisë së krimit që kanë trimat e lalqazimit. Tashmë mbetet vetëm një rrugë shpëtimi nga ky siklet kërcënues, ndërkombëtarët e sidomos ambasada e SBA të detyrojnë Ramën për të rrequr bandat e krimit në Elbasan, Durrës, Fier, Shkodër e kudo, nga misioni për të mbledhur vota me dhunë në favor të PS-s. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.